skuadrat kampione të Shqipërisë, Kosovës, Maqedonisë së Veriut dhe Malit të Zi njohën kundërshtarët për turin e parë kualifikues të Champions League. Egnatia do të përballet me skuadrën nga Bosnia, Banja Luka, në sfidën e parë që do të luhet në transfer dhe të kthimit në Shqipëri. Ballkani që drejtohet nga Ilir Daja nuk do ta ketë vështirën me Santa Coloma të Andorras. Sfida e parë luhet në Prishtinë. Shorti i komplikuar për Strugën që do të gjejë përballë Slovakët e Slovan Bratislavës. Skuadra tjetër shqiptare, kampionja e Malit të Zi, Deçi Çituzit, do të luajë kundër një ekipi jo fort të njohur nga Wellsi, The New Saints. Ndeshjet e para të turit të parë kualifikues do të zhvillohen më 9 dhe 10 korrik, ndërsa ato të kthimit një javë më vonë, më 16 dhe 17 korrik. Në Nion u hodh gjithashtu shorti për Conference League. Vllaznia do të luajë ndeshjen e parë në transfer ndaj Valur të Islandës, ndërsa Partizani ndaj Marsaks Klok të Maltës. Tirana do të shkojë sërish në Gjeorgji kësaj here për sfidën ndaj Torpedo Kutaisit.